Kurnisëm bisedonim për herë të parë për aktivitetet e këtij fundviti, sidomos 60 vjetorin e shtirimit. Ideja që ne të hapnim për publikun këtë hotel të ndëndeshëm, ushtarak, ose këtë bunker antiatomik, më entuziazmoi. Më entuziazmoi sepse ne duhet t'i kujtojmë vetes, por t'u tregojmë dhe fëmijëve tan, se si përpjekja e burrave dhe grave që luftuan dhe dhanë jetën në luftën antifashiste nacional-shërimtare, nisi gradualisht duke u shndruar në një paranoi, e cila e largoi për 45 vjet Shqipërinë dhe aleatët nga aleatët e vet të natyrshëm perëndimor, me ndihmën dhe mbështetjen e plot britaniko-amerikane dhe duke u rrëmbyer armët pushtuesve, ne ishim i vetmi vend në Europën lindore që u çliruan pa ndihmën e ushtrisë kuqe. Dhe ky është një simbol i fortë edhe për të sotmen e pasigurt, ku historia po tenton të përsërisë vetveten. Por fakti që edhe pas rënies së diktaturës, kjo hapësirë rrinte fshehur këtu në padijen tonë, ndërsa hapësira tona të veprimit ngushtoheshin gjithmonë më shumë atje jashtë, në turavrapin e zënjes së hapësirave. Dhe kjo ekspozitë sot është një përpjekje e parë drejt këtij guximi, që përkon edhe me konceptin që kemi për hapjen dhe shfrytëzimin e hapësirave për shprehje artistike, për mendim në format jashtëklasikes. Për ne, skena kulturore nuk është vetëm katërkëndshi i institucionit publik, por çdo hapësirë e mundshme, ku mund të shlirohet oksigjeni artistik, ku mund të shprehen vullnetet lira të krijimtarisë.